Mirëmbrëma dhe përshëndetje të dashur televizionistë, unë ju përshëndes dhe ju falenderoj një herë që na ndiqni vazhdimisht në transmetimet tona. Ne do t'japim emisionin e fundit Arom Shkodre për vitin 2023, pasi programacioni të VNJ-shit do të vijojë me një traditë tjetër të nisur shumë vite përpara, që bëhet fjalë për emisionin Tatogen, por do të kemi mundësi përmes spoteve të ndryshme publicitare për të treguar përmbajtjen e këtij emisioni dhe risi që do të sjellë. Megjithatë, duke qenë se është emisioni i fundit në Arom Shkodrë, kemi menduar të sillim një fest realizuar pa kohë më përpara, një fest që shkoi më së miri, bëj fjalë për festën e gështenjave të realizuar në Shllak, ne ndoqëm atë nga afër, u bëm pjesë e saj, rëmbyem mjaft intervista të këndshme, mësua më shumë për banorët, patjetër në emision nuk do të mungojë një problematikë kryesore, është edhe rruga, rruga e pa asfaltuar, por në përpjekje për ta mirëmbajtur atë. Megjithatë, zhvillimi i zonës kërkon një infrastrukturë akoma më të mirë edhe kjo do të sillte mosbraktisjen e shllakut. Festa dëshmon që shllaku nuk është bosh, ka mjaft banorë të cilët pavarësisht se një pjesë e konsiderueshme e tyre jetojnë në Shkodër për një jetë më të mirë, nuk i kanë lënë kullat e tyre që trëzohen apo kashnjetet, territoret e gështenjave të shkojnë dëm. Le të vi kjo festë e bukur për të gjithë ju, për të sjellë një atmosferë të këndshme tani në prag të ndryshimit të viteve e një herësh për të mësuar më shumë për këtë vend kaq të bukur që e kemi kaq afër bashkisë sonë. Ndjekim reportazhin. Për të katërtin vit radhazi, njësia administrative e shllakut feston ditën e gështenjës. Lindja e kësaj feste, e cila festohet edhe në rreth të Malsisë së Madhe, apo dhe në krajt të Malit të Zi, u iniciua nga Mark Gjeka, i cili është shumë i lidhur me vendin e të parëve të tij dhe ka mbi 3 vite që po e promovon këtë zonë në rrjetet sociale. Kjo festë merr një vlerë tepër të veçantë këtë vit, pasi organizimi i saj është bërë nga banorët e zonës, por me mbështetjen e plot edhe të bashkisë së Vaudesit, në kujdesin e veçantë të kryetarit Kristian Shkreli. Tashmë festa ka hyrë në projektet e bashkisë së Vaudejës, pjesës së cilës është edhe shllaku. Festa ka rritur autoritetin e saj dhe tashmë vijon prej 4 vitesh të tërheq vëmendjen e miqve të shumë. Një rol tepër kryesor ka familia shllakut, sidomos Don Marian Gjinesha, për kontributin dhe hapësirat e krijuara këtu në oborin e kishës së Shënpremës. Shllaku e meriton një festë të tillë, pasi në territorin e tij numërohen rreth 333 hektar me gështenja të shtrira, në një sipërfaqe për 129.32 km katror në gjithë njësinë. Gështenja që gjendet në shllak është shekullore e mbir në gjendje natyrale. Vetëm 10 hektar janë të mbjellura nga dora e njerëzit, gjatë kohës së ish-ndërmarrjes spyjore Shkodër në Monizëm, e cila gjendej në fshatin Kroni i Madh e Vukpalaj, Gegaj. Gështenja ka një dru shumë të fort për ndërtim, i cili përballon temperaturat e ulta dhe lagështirën. Mes viteve 1990-1995 ka pasur dëmtime të konsiderueshme prerje pa kriter. Shllaku, pa përmendur pjesën e Mazrekut, ka plantacione natyrore të përqendruara kryesisht në Barcoll, Vasiaj, Vilës, Vukaj, Kroni i Madh dhe Vukjakaj. Gështenja prej shekujsh është e ndarë në Koshnjete, ku secila familje ka koshnjetin e saj. Me ndarjen e familjeve është ndarë dhe pjesa e hisës sikunor. Asi familje pa leje nuk hyn në hisën e tjetrit. Ky rregull ka qenë i sankcionuar në të drejtën kanunore. Gështenja është quajtur fruti perëndis ose pema e bekuar. Fruti përdoret jo vetëm për pjekje apo zierje, por edhe për industrinë ushqimore. Ajo shtohet me kokër dhe fidan dhe shquhet për dobit në shëndet, si dhe ul kolesteroli ndihmon në mirë funksionimin e zorve, forcon koska dhe dhëmbët. Është antidepresive, forcon flokët, qetëson sistemin nervor, ndihmon në prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut, ndikon në rritjen fizike të fëmijëve, janë shumë të mira për atletët e të tjerë. Festa e shllakut është kthyer në një traditë, fakti që në vitin e dytë kishte 170 pjesëmarrës dhe më pas në 2022-shin shifra shkoi në 300, gjë që u ruajt edhe në 2023-shin, tregon se ajo po merr rrethon dhe pritet që me mbështetjen akoma më të madhe edhe nga strukturat vendore të rrisë zhvillimin e turizmit në zonë, e më kryesorja është të tërheq vëmendjen ndaj gështenjave, një pjesë të cilave janë lënë në mëshirë të fatit. Rritja e prodhimit, dalja e sëmundjeve infektive, krijimi një industrie për përpunimin e tyre, do të shtonte interesin e banorëve që të mos e praktikojnë zonën, por të asigurojnë jetesën e tyre pikërisht në vendlidhje. E për këtë çdo gjë duhet të nisë nga rikonstruksioni i rrugës që të çon në shllak.
pasi, ajo është lënë në mëshirë të fatit. Apo piqen kështet, apo po piqen shti? Dy për herë. Të dy për herë. Qa orët keni fillu sot me kështet? Kone e jurë. A kemi kështeja se ka nar një shumë, e kini marrë maset apo jo? Gjithë të përdubjek jonë. Po mi më këtu po i pishni, po në trega keni shqit në gjë? Po kena shqit, kena falj, kena pjek. A më shumë falë, se sa shqit? Shqit e falje pjek e të tana i kena po. Ashtu, ha? Të gjitha. Po, sa kështeja ke bëti këtë vit? Sepse për ty e dim që jeton këtu në shlak. Po, 5 kintal kena po ashtimit, rrëth 5 kintal. I kanë lënë të tjerë në përpem, ose kanë rënë tokë, se s'kartë kush me i marë në shlak? Jo, gjithë i kanë mlelë, se i kanë prej interes, pa. Pra, ka interes dhe në trejkë, ka shkuar gështë e shlak? Shkusim, këtë vit kanë shku shumë mirë, shpresojmë që dhe vit dhe të shkojnë edhe ma mirë. Bravo, ju lumë shënduar. Trujtë zotë, jelë dy e falim mirë. Gështë e kanë shumë të mira, edhe të shëndeshme, pas keni zjedhë ato më të mirat për sot. Mirat i kena zgjellë. E mirë se keni ardhë. Faleminderit, mirë se keni ardhë. Po mirë, tash unë do doja dija sa miq ke ti, sepse do të fusë listën atyre që promovojnë zonën, edhe ti t'je shefi aty. Shisa na ke pru sot, 5, vitin tjetër 50. Kishin orë dhe mua tjepër, për knashti, me probleme, punë me e dje dita, po që se cili. Po i falenderoj shokët e mi, nga Thethi, nga Mirdita, nga Shala, edhe Motra, dita punë, ashtjera parë që ashtu, edhe në qo që shife, ftesin që më ka bua Mark Gjeka, edhe ka morë nga Greqia, nga Athina. Mila Selenika! Mila Selenika! Bravo, bravo! Edhe... Shumë mirë, të kalonë sa më mirë. Edhe që gjohë perfekt, bravo ju kjoftë, por që shta për rrugën, dhe të drejtojnë me kryetarit e Kristian Shkrelit, me vu dorën këte rrugë, sa zhjënaf të alën rrugën shto. Nuk tëmë që të bëjnë asfalt, po të pakin të amirmojnë rrugën. Po, gëzuar gjithë, gëzuar. Gjithë që ishte perfekt, shumë e mirë, jena knash. Në përshtypje faktin që vini për herë të dytë, që jeni qënë dhe vjetë, edhe jeni një grupë kompakt. Por nga kërkën në pjallën dhe një konferencire ka që bukur dhe ka që prezent dhe nga tonë flasim një. Me zotin Aleksandr, një piktor jashtë zakonshëm që e kemi në pedonale, Galeri Shkodra, më da gjeni shumë kollajmë, jam të shkoni në pedonale, e gjeni dhe në orë të vonat me penel në dorë. Artisti që vjen shlak. Artisti që vjen shlak me grupin. Edhe me kitarën. Kena gjithë njëni tjetrin, s'kena ven lanë vend Shqipënis po ashku, për me të derin në vërmosh atje. Ka në i vënd bosht e grupi ju atë vjunë, pas ka qënë për me të. Janë zonë vëndet, lodhë shkatë. Këtu kena gjithë në rësi, e kena ardhë edhe do të vim prep. Tëna gjithë herë që të ashtu do të vim prep, se kena gjithë edhe... E vlerësojmë të besigrin tuaj, por dhe për pakti që kaloni mirë. Faleminderit. Na kena kënë edhe vjetë, edhe si mjetë, jena shumë të knaqën me këtë nërën e organizimi që ashtu. Kaqë. Ajo zonja po më rinë gati. Ajo Shkodrania këtu. Ja ku jam e këtë zonjë, se më duke fillova të intervjisoj vetëm burrat. Më përfaqësot dhe njësish gratë në këtë tavolin. Unë jam viti dytë që vej, jam këtë vjetë për Amerikët, edhe viti dytë që vej në këtë fest, festën e kshevit shlakut. Banon Amerika, po jeton këtu? Ja, të shina këtu për gjithmonë. A, je bërë sine tani? Pa, mirë. Pa, njësaj. Edhe juroj për gjdo vitë, keni ma shumë aktivitete, ma shumë fest o knaqme. Faleminderit, ju bëfshi mirë, si ishin kështeja? Kështeja të mrekullushme, vrena shumë e mirë. Sa gota ke pirë? I kam pi një 3 gota. Qeka, shumë e mirë ama. Zonja me mendësit të këthjelët. Kjo është grua e jote. Grua, sa gota i ke dhënë, Bepi? Ashtë dyta vjetë që vim këtë fest. A, më kujtëmë se dyta gotë. A, me grupin ton knaqna.
Një urim. Apo të vim pe gjdo vjet. Po se ke emër njerë? Simon Mulla. A i banor i zonës? Pa. Ke që në mëgjes që po meresh me këto kremiqet? Pa. Super të mira. E pa të dhe vetë që a shkoj e të tana? Shumë mirë. Shumë mirë. Shumë mirë. Në më shinduar, di lodhën do pak apo jo? E vlen për lodhje për këtë. Mimon, edhe ati dhe kështë janë meshkuj, edhe këtu meshkuj, po më duke një shumë të emancipuar ju në shtatë. Absolutisht, më vjen këtë, nuk ashtë hera parë që një njefti shlogu. Shifi, të na gra? Edhe gra, për zotën pun ma fështira bëjmë burra, ti këtu më bytën tymë. Pa mirë, do shko në shpitë, do më bashkë i ratymë. Sot i respektojmë nusët në gratë, ka në zetë sot i ditë, i festë. Festë i respektojmë. Shifi, kemi shlagut. Jam një shlagut. E thu me krenari? Pa, ka morë të dojat. Doja. Pa, do të. Sa doja ke? Duhet më u shërby plot doja, ton shllogun. Ton doja, tani ke doja. Tani kam doja, ton shllogun. Sa kulla ke? Kulla sot dush, prej tu e deri sot dalë shëngega i tana kulla i jena. Lotë, në kam janë apo janë rëzuar? Jo, në kam, po kujlom në mërëzu kulla të vjetërve. Së vjen me jetu din kulla, gjitho kulla pa, që ke, po, mirë, po tash. Së vjen me jetu këtej? Po mundësia ekonomike, këtu nuk është të ti ofronë shumë gjona, rupton shkolla s'ko, me thonë spitole s'ko, kështë që detyruna. E që punon ti? Unë punoj në autoservis, lyrje makinash. Shive tani, duke pas gjitho kështeja, ti po, meresh me lyrje makinash. Po, nuk ma levertis një muj për 12 muj. Ato një muaj nxjerr pagën e 12 ditë ose servisin aty. Jo. Se po nusen nga do e marrësh apo e ke marrë? Nusen e kam gabollshi. Gabollshi. Pas kanë punu mirë dajat. Megjithëse ato të ballshit janë shumë mira. A gaton mirë ajo e ballshit? Normal ajo punë bën atë punë janë ata për kuzhinë kanë veten. Bravo. Ja kalon sa më mirë. Trujt zoti falner. Tonë në pshtakut. Kurdra. Në zonat e malit. Si të kalojmë sa më mirë, sa më bukur. Përmërsi se shpritja shumë e mirë, mi këpritja shumë e mirë zonë e shtakut. Përmërsi se unë jam një pikë sa e zonët tu, unë vi zdo vit, a dhe vi, jesë zakonisht e bojnë mirë. Nuk do më ngosh asë njerë, edhe në vijë. A dhe iftojt gjithë tjetë, dhe me thonë të vinë nga rreth e tjera, si të morin pjesë të festa e kështajës në shtak. Falemderi. Respekta e për ju, falemderi. Dhejo më gjitha, vajgjë. Ja, kush është në krye, ja. Për shumë vjetë. Pamja nga ekrani. Si u kam njerë, si e një. Për shumë. Një prezentim të shkurtë për gjithë të leshikusi që po në ndikë, zonja. Unë kam marrë për Firenzit, jam me originë për Shlokut, babën e kam për Shlokut, dhe kam marrë me shumë dëshirë viti 2 që vijë, se kam marrë dhe vjetë. Të mbushur me lot, po sot kështu dhe i ke pasur gjithkohon sytë. Gjithkohon, kështu sa se ka marrë pak me vones, por u gjithë me shumë mirë. Na priten shumë mirë, edhe jena shumë të knaqen, do të vim sajë që të kena mundësi. Këti që parë? Kam kenë edhe vjetë këto. Edhe vjetë? Edhe vjetë të në fest, por hera parë që ka marrë vjetë veç. Edhe, po, por jam shumë e knaqen. Jam shumë e knaqen se kujtojmë originën e prindve tonë. Edhe është vllai që na tërhiq më shumë se tanë. Është ky. Vllai është në jashtëqytet edhe vllai. Edhe ky është në Rom. Në Rom. Unë kam marrë prej Romit Tom Nika. Po. Djalë Gjergjniks. Po. Prej Nërgurra Barsol. Kam marrë 10 vjet. Faleminderit prej Markut, se Marku na ka bënë, si më thonë, ka organizuar këtë festë tash një 4 vjet. Se veti i katërt tash më duket nëse nuk gaboj, ai 3-ti, 4-ti, i 4-ti, ka kam tamam. Edhe do vi për çdo vit nëse kam jetë me jetu. I bëj thirrje tonë në rinis që është prej shllakut ose si e, e din se kush është shllaku, më ardh me festu festën e shllakut. Po, a kënaqë që bat njerëz që ishin shumë i tërë. Shumë më shumë se vjet. E kena ardh vjet ishte hera parë ose në rini i keni parë. Si vi, vjet ishte hera parë që vi kisha e kam parë në televizor prej Romës, që ka shmo dy herë festa, po me ti marak se kishte kalu. Edhe thosh do marr 10 pjesë, e kam marrë një javë për para, ushty një javë vjetë, kam në edhe javë ma shumë vjetë, se ushty për kur të kosë, nuk e di se për ushty, si mjetë, këna marrë pjesë të aman datë, këna arë për një javë, me këtë mazë mazë që keni, edhe, jena knash dhe i tash, për të këtë të ma shumë. Jam me shtakut, vaz daje, djal daje, koj shite daje. Ju po banoni? On Shkode, lagjen të herëj. Ju vetëm 25 minuta banoni. Okej, on kam marrë 10 vjetë me djal daje të me daje temin që nuk pa kam këto. Kam nostalgjie, kam marrë shumë po, shtakut, ja. Se on jam mese këtyni. Po dhe kam marrë dhe fmi këtu në këtë vend, në shlak. Edhe kam një knasi të malla, jena knasi edhe vjetë, po kështu dhe si mjetë edhe ma tepër. Këta janë kushit e mi, jam rritë me ta, në Shkodër. Me prej shlogë të kënë shtë të manjë. Këja vla jemi vogli, e kam një vla më të malë që më ka bo nana baba, këja vla jemi vogli.
Kja mutra e gishtit, mutra e kti. Unë jam rrit me këton luguqesme, një knarësi e popome. Jam rrit me një edhe mushën syt me vojsët, kur kujtaj ata vite. Se ke emrin ti? Nik Pranushi. Nik Pranushi, ti vazhdo një jeton shlaka, apo ke shumë Shkodër, të kanë marrë fëmija Shkodër? 4 vjetës kam marrë Shkodër. 4 vjetës në Shkodër? Po, qëfar të manë me këtë vënd? Qëfar të manë të lidhur me këtë vënd? Kom dhe bulec, me. Dhe bulec? 84 vjes jam. Kom dhe bulec, kom dhe bulec. Kom kashjetin në ala njëte. Kashjetin, po qa pohet me kështenjat e kashjetin tënë? Kuj më lëdhë kushtëdojnë. I lëdhë i këshu. Po kushtëdojnë, nuk vjen asë kushtëdoshi prej qytetit. Nuk vjen kush, rruga. Një urim për të gjithë shlakasit edhe Shkodranë, gjithë mi që kemi pas në fest. Uroj i herë. I uroj shnet e jetë gjatë. Jetë matë më njëra. Faleminderit. Të përshëndes, shumë kënaqësi që të shikojmë në shlake, ku ka më bukur se shlaku ti tregojmë që jo vetëm ka gështenja, por ka dhe bimet medicinale, si thua ti Noc? Unë të falënderoj i herët që keni ardhë, për sa do pak për të u përpjek për ta promovu këtë pjesë të natyrës. Shkodrës, që është pjesa e cokalit, e shlakut, e demalit, që jo për t'i ba një eho në veçan, pa një vargë male shi bukura me pozicion gjeografik lindor shumë i mrekullueshëm, e shpëthush balë për balë me qytetin e Shkodrës, balë për balë me detin që prej ati mund shifën. Këto bjeshkë prodhojnë qaj të mrekullueshëm, do me thënë qëfar kemi të shlakut këto? Të gjithë të produkte që i shef, janë të shlakut. Nuk kemi asë i produkt tjetër që nuk prodhot në zonën e shlakut. Marë më timten që ja fara gjemgomarit që kjo zonë e ka me shumicë. Edhe njërë nuk e të gjuhan mirë? Fara e gjemgomarit. Ashtë dhe. Po pse e gjemgomarit? Një produkt i cili ashtë shumë edhe shërus. Qëfar shëra? Edhe ndikon shumë tek problemet e mëlqis. A, të mëlqia? Të mëlqia, po. Kjo të bëhet si qaj i zakon shumë si që bëjmë me të gjitha qajrat e tjera. Qaj i thjesht gjitha. Këtu kena rigonin e kush, tu kena barin e bles, tu kena disa loj pelinit, tu ke lullën e morizit dhe frutin e morizit, tu ke ferën i deus, e tjera më rralë që janë më shumicë. Pra, gjdo qaj, këtu kuron një së mundjet e caktuar. Një së mundjet caktuar, sigurisht që pa. Shlaku, kur i ka përdoru këto, kanë qënë populatë më me shëndet të plot në gjithë Shqipërinë. Jo përse asho, por shlaku dhe ka pas një traditë dhe ka një bimën, pambarësisht se me levizjet e popullësisë janë largu nga zona dhe ka gjana që janë kryu bëshleqe, po historikisht në shumë vite ma par shlaku ashtë edhe këto krahina janë mjeku po me këto bimë për problemet që kanë pasë. Unë shpesë gjithë pjesë marë si sot të vine të marin qaj, ja ku i kemi të gjitha lojët e modeleve, janë marë nga majat më të larta, specialisti që diti thaj ashtu si zhduhet, dhe aty që kemi thënë dhe në emisionet e tjera, këto qajra duhet të përfundojnë në lokalet në Shkodër, jo vetëm thjesht jenë për përdorim të familjarve në shpi, sa pini ato qaj ka më mirë që zhije se kur janë bledhur, ku ka më mirë se sa qaj i malit. Mendoj që janë blenë për shdo lokal pasi këto qajra rrujnë, gjyren, hiqen në kohën e pjekun, janë rrit një natyrë të pasër që sigurojnë kushtet bio, sepse janë shumë largë notjes. Dhe nuk janë tjetërsuar nga paketimi. Absolutisht. Ja dhe paketimi e regull. Ashtë originale, si që bahet në natyrë. Dekor. Të falenderoj dhe mbarësi sot. Ju falenderit dhe juve, mbarësi paqë dhe jo. Unë jam Blit Morashi, infermieri urgjent Shkodrës. Unë jam njëp i këti i bëndit, kam dojt e mi i këtu. Edhe më lidhën shumë gjonë, që jam njëp, dhe më thonë edhe dojt e mi, ashtë edhe kameramoni që i përre mërë në filmim. Si unë djeve sot që kanë ardhe shumë të tjerë nga Shkodra, nga emigracioni, andej lotë? Unë që jam një shumë i lumëtur, vënd shumë i mirë, i fesë shumë e bukur, dhëtë përgëzëj shumë, kryetarin e bashkisë, Valdesit, Kristian Shkrelin, administratorin e shlokut, që ka botë mujtën me dalë me vetura dheri këtu, që ka bo një punë shumë të mollë, edhe i përgëzëj shumë për festin që kanë bo, edhe një ditë shumë e bukur. Faleminderit, gëzuar, pesa paqë gjithë mollë. Gjithë mirët, edhe ju kaloshi mirë, e paqë suksesi gjithë jetën. A ju ka marrë mendja se kur e keni nisur këtë fest, do të vinte viti 4 edhe më i bukur se 3 tjerët? Me thonë drejten, festa kur niset,
ka entuziazm, zhall interes, edhe krijon dashni e harmonie mes njerëzve. Edhe po, kena pas shpresë se do të vinë çdo vit në rritje dhe besojmë shumë më tepër ka marrë në vitet e tjera në vazhdim. Njerëzit janë mësuar gjithmonë do të jetë patjetër fesë fetare ose do të jetë prej shekuj që trashëguar deri në ditët tona. Kjo është një fesë e krijuar nga banorët e zonës. Dhe këtu qëndron gjithë vlera. Po kjo është e bukura e traditës ose është e bukura aty në njerëzit që kanë shpirt, kanë zemër, kanë jetë me bëj diçka të mirë për shoqërinë. Po e fillojmë këtë festë. Atë na kjo lidhet a dën zoti bata me në Bartkish, në Bart shkollës, në këtë vend ambient bukur. Në rastin e kështeve, pra do të bëhet diçka zona fillë kësaj për me ngacmue edhe organizimin pa edhe pjesëmarrjen e njerëzve të kenë shpresë të mëlloj se kjo festë do të smëllet, do të zgjenohet më shumë njerëz. E më shumë me ditor. Sa shumë miq vazhdojnë ende të vinë, e shoh që pjesëmarrja është më e mirë se sa një vit më përpara. A ndikon kjo për Shllakun? Kjo ndikon për Shllakun, po prapë duket e vogël pjesëmarrja, po kam shpresë se do të bëhet më e madhe, kjo ndikon për Shllakun, ndikon për zonën, ndikon për ndërthurjen e dashnisë mes shllakëve edhe jabanxhive, edhe kështu si sipas njëtit, sipas parashikimit kena shpresat më herë. Po, ai ka Shllaku kështenjat më të mira në veriun e Shqipërisë. Hajde lavdërohemi pak. Se do filloj reçi, do filloj pult të thotë, jo, ne i kemi më të mirë. Shllaku kështenjat edhe mund të jenë më të mirë, por ka zemrën e mirë Shllaku. Kur ka zemrën e mirë, ka kështenjat e mira, ka bukën e mirë, ka krypin e mirë, ka dashninë e mirë. Faleminderit shumë. Tërë zoti, faleminderit. Mirëseardhjen të gjithëve ju sot në festën e gështenjes në Shllak. Është një festë jashtëzakonisht e bukur, një festë popullore e cila organizohet për të 4-tin vit me radhë. Për të gjithë ata që kanë ardhur për herë të parë, që na bëhet zemra mal, që kanë ndjekur miqtë e tyre që kanë qenë përpara në këtë festë, që kanë folur mirë për këtë festë, unë do të thoja se si nisi kjo festë. Me siguri ju jeni mësuar me festa shekullore të trashëguara nga të parët tuaj. E ku ka më bukur që të kemi një festë të re të krijuar nga banorët. Shllaku e meriton të ketë një festë të gështenjes, për hapësirat e pafundme të gështenjes. Prandaj, një festë e tillë e bukur që ka si zanafill banorët e zonës, që ka dhe një iniciator, që është Mark Gjeka, ajo organizua vitin e parë, u prit mjaft mirë, u bë me sakrifica të mëdha, kuptohet, sepse banorët e kishin vështirë të merreshin me gjitha detajet e organizimit. Më pas u fuqizuan në vitin e dytë, po sërish kishin vështirësitë e tyre. Në vitin e tretë kishin një pjesëmarrje jashtëzakonisht mirë. Për fat edhe koha na ka mbajt ashtu si sot, edhe do thoja që Shllaka si do të jetë përdhënur sot nga Zoti për këtë klim e për këta miqtë të shumë që kanë këtu. Jemi në vitin e 4 të organizimit të festës së gështenjës, një festë që jo vetëm ju ka sjellë dhe ka rigjallëruar Shllakun, sepse nëse ju do të vini në një ditë të zakonshme në Shllak do tek tup ndonjë makinë ose ndonjë banor që ka ardhur për ndonjë arsye shumë të fortë te kulla. Ju jeni dëshmitarë edhe të shumë kullave të tjera të braktisura, sepse për shkak të mungesës së kushteve të jetesës, shllakasit kanë shkuar në Shkodër apo në Gjetë. Emigracioni është shumë i zhvilluar, ashtu si në çdo qend të Shqipërisë. Me gjitha të festa në bashkon, në bënd që t'ju rikthejemi disi tokave tona, të çmallemi për momentin, por nuk do donim që të mbeteshim vetëm thjesht në magjinë e një dite që na grumullon të gjithve këtu. Do doja që kjo festë që mban edhe emrin festa e gështenjës në Shllak, të promovoj gështenjën për atë kemi nevojë, që ajo gështenjë që rritet kaq shëndetshëm në Shllak dhe që ka cilësi të jashtëzakonshme kurative, të ketë mundësi të shitet në treg. Dhe ju të nxjerrni përfitime nga kjo. Që të ketë zhvillim një vend duhet të jetë rruga. Megjithatë, le të tërheqim vëmendje me festa të tilla, le të tregojmë se sa shumë jemi, sa shumë e duam Shllakun, e sa do donim që gështenjat të promovoheshin, të kishin një treg të mirë dhe të pëlqeheshin nga të gjithë. Pse jo dhe të eksportonim? Festa ka organizatorët e vetë, ne unë përmunda pak më përpara që ishte Mark Gjeka, i që ishte iniciatori dhe që gjeti mbështetjen e banorëve të zonës, por ka një organizator jashtëzakonisht të fortë dhe quaja një mbështetës i cili që në momentet e para që erdhëm këtu e gjendë busjeshur edhe pas një lodhje shumë të gjatë, sepse organizimet marrin kohë, marrin mund. Dhe unë do doja të ftoja përpara jush atë që është kryesori në këtë organizim, Dom Marian Gjinesha, famulitari Shllakut, një duartëri të fortë për punën që ai ka bërë
Një fest e cila bashkon një herë në vit këtë zonë, edhe ideatori Mark Gjeka, që është kameramani këtu, që kisha dash një duar trokitje për këtë. E ka menu këtë fest, tu i kanë se shtaku dhe kjo zonë, e njihet për kështeja. Edhe ideja ka kanë shumë gjeniale. Tëftojmë njerëzit që kanë dëshirë marë me festu, me pa bukurit e shtaku, et ashtë kryu një fest e cila, faleminer Zotit, ashtu i vazhdu, ashtë viti i 4 që po e bajnë. Doja këtu për një përshëndetje, Zotin Kristian Doja, në emër të fesës dhe gjithë banorëve. Atëherë përshëndetje tonëve, e mirë se keni ardhur. Sot për 4 ditë mjetërollazi ne po festojmë këtë kështaj, e cili në botë me quajtë festën e kështajs. Nuk po zotëm shumë, veç du t'ju falëndërej tonëve për kontributin, edhe urej që t'ja kaloni sa më mirë. Falëmirës tonëve. Në vitet e tjera ne kemi theksuar disa herë kanë qenë banorët e zonës, por si duhet ta banorë pas kanë qenë shumë autoritar, që për 3 vite që kanë festuar festën të tërhiqnin vëmendjen e bashkisë së Vau të Dejës. Për të gjithë ata që kanë ardhur nga Shkodra, që kanë ditur që Shllaku është i bashkisë së Shkodrës, në fakt prej disa vitesh, të paktën më shumë se sa 8 vjet i përket bashkisë së Vau të Dejës. Megjithatë do thoja që është sukses që për 3 vite pas organizimeve, duke parë bashkia edhe për masat që mori festa, se sa jo u pëlqye, apo se sa i plotsoi mesazhet e saj, ata kanë vendosur që ta mbështesin totalisht në këtë vit. Është bashkia Vau të Dejës që e ka sponsorizuar aktivitetin dhe unë do doja të ftoja kryetarin Kristian Shkreli për një fjalë të rastit. E mi presim këtu. Atëherë përshëndetje gjithëve dhe mirë se u gjeta. Është kënaqësi për mua që për vitin e dytë rrallazi marr pjesë në festën e gështenjave në Shllak. Si që dini, unë jam kryetari i zilën para 4-5 muajsh që kena më fillu punë. Unë majmen që vjetë ju premtoha që rrugën do e mirë majmë, do e shtrojmë me qaku, sepse edhe bashkia ka që mundësi ka me fondet e vete. Por unë do luboj maksimalisht të qeveria që rrugën e Shllakut ta shtrojmë me asfalt dhe ta mbyllim një herë mirë këtë problematikë. Atëherë sot kam kënaqësin dhe privilegjin që t'i japim një certifikat mirënjohje Dom Ardian Ars për kontributin e poshtës që ka bërë për këtë zonë dhe jo vetëm për këtë zonë, por edhe për zonat tjera ku ka qenë famullitare. Okay. Shumë faleminderit, unë jam shumë mirënjohës për certifikatën e mirënjohjes. U shkoka ta mamë kështu, si fjalë. Unë jam përmend mirënjohës bashkisë, por mënyrë veçantë jam shumë mirënjohës këtij vendi. Unë para 20 vjetëve kam qenë famullitar në këtë vend. Kam fillu me ardhur këtë si famullitar në këtë vend. E jam zhyt në një këtë ambient të mrekullueshëm që Zoti e ka dhuruar, por edhe në vlerat e virtytet e këti vendi, e këti popull, e kësaj familje. Që që s'ka pasi me bërë nërëshe, se sa me o angazhu edhe onë që Milan, sa do pak me mundësit e mija Milan, në zhvillim e Milan bukurik të vendi. Nuk kam bërë një gjatë veçantë, por kam gjithë për krahim e të malit zëtë, por dhe të njërë zekdo. Kisha dasht, nështë nuk ashtë vend, ishe, nuk ashtë asë koha, si me dasht me bërë një falenderim, më duhet mi marrë gati tonë emën për emën, për gjitha ta që më kanë vimua, më kanë përkra, por kisha dasht një 2-3 persona mi falenderu njërë të qanë. E para, familjen Balej që kanë pa dhuru këtë tokë në këtë ambjent, në i të një të të kitje pa tjetë. Edhe, një person që nuk është mamës njërë zëvët e ka thirë të vetja që e kam pas bashkë me tjeret, por njërë të qanë të kam pas shumë përkra në aktivitetet dhe punët e mija, Nikol Hebaj. E dhe shumë Dom Marion, i cili nga thirë sot për me thonë meshën këtu me ju, por ju vetëm për këtu mi e falmeru, por edhe për angazhimin e ti. Thank
Unë nuk përzgjate ma shumë, për duke ju rrugë t'ja galoni sa ma mire, sa ma bukur sot, kjo fest të shma u ba dhe tradicionale. Ju rrugë gëzuar dhe galoni sa ma bukur sot. Shumë faleminderit.
Kemi një skonga një pisko me zonit Ajde e shkojmë të shna në e planit Kemi ka halu malet e me loja Teri me shku një shmacjanit e doja Ku je halin e ato shpia E konga e valja e qiteria për venin tu i herë që keni orë tjesto. Ja pra u mlelme në këtë ditë feste tesë ma shqyt i ku dhe reja. Mirë se ertë, mi që dhe shok, ta shporim po hëmë dhe kështenja. Kështu janë mlelë gjithë morë në shlak, fshat për fshat në përberak. Këtë ja u thamë për papi i këzurit, ka morë edhe unë për i shporit. Tu ju në gjithë rrugës për fjetë, unë me dorë fladin e preka. Një merit këtu shumë të veçantë, ka edhe zotni Markxheka. Pak malore rruga ishte, edhe këtë punë na e di mirë. Falenderoj zotni kryetarin që emri muajti me shumë dëshirë. Po të thëmë si burri burrit, rrugën mujsh me nga gudit. Na ty të vem në kryet vendit, sa për fes në vidin tjetër, mos nga të zonë këto e bojnë fush licenit. Mos kujtëni se harrova
Eu dhe më fjallin bashkimotit, falenderej dhe Don Marionin, ne emin tem e ne emin Zotit. Tash në fund, unë po e mëllëdi, vetëm vëth mohenet e veshi. Në rrasë se jena shnash vitin tjetër, këtu të t'bin dhe vlezit leshi. Kena ardhë prej Ulqinit, një grup prej tre vetës. Jena bashku në thirrjen që i ka ba MTV Shkodra, shtu që i kena lanë për krahje sportistave dhe patriotave të unë prej Shkodra. Bravo, jemi shumë knaqëm që pas keni ardhë nga Ulqini, Artridi.
për shëndetje gjithve dhe ju urojmë për këtë organizim të mrekullueshëm gjithve, nuk po e hapim emra. Dite mrekullueshme, njerëz mrekullueshëm, vendi mrekullueshëm, u kënaqme, mas ne e tepruam me zgjat më. Shumë bukur, ju lum. Faleminderit, faleminderit se në këtë formë promovoni edhe Shllaku. Faleminderit, udhime të tjera paçi gjithmonë. Është rradha për të prezantuar. Faleminderit.
rang me vargje malit për shëndetje çdo shqiptarit. Duka gjinë ti malësit, ti ven linjet për vetëmi. Për shëndes shqipja jon, ty të paqim për gjithë mon. Për shëndes shqipja jon, hej, ty të paqim për gjithë mon. Shumë zemra mua me ka dasht, fest e gëzime me je babash. Por kur beti me shumë derte, na i nërëshaj rrugët e kësa jetë. Tu i dishëruar shtrejtë në venë linje, tu i nane dame fest e gëzime. Tu i dishëruar shtrejtë në venë linje, hej, tu i nane dame fest e gëzime. Gjimtarve mërë për emër. Ku do t'jeni në cepa dhe globit, ju urën zemra e malësorit. Lumë të ri pa qeshën e devet, në vënët të tuja e në kurbevet. Lumë të ri pa qeshën e devet, hej, në vënët të tuja e në kurbevet. Lumë të ri pa qeshën e devet, hej, në vënët të tuja e në kurbevet. Yeah.
se me n'pesh ma qon. Tek ti me ndia më rrin në shdo dit, o sa shumë të du. Me ty natën e bajdit, e paske kene për mu.
Ky pra ishte reportazhi që ne kishim përgatitur në Shllak, ishte festa e gështenjave në Shllak, një traditë që ka filluar vitet e fundit, fal edhe impenjimit serioz të Mark Gjekës, për të cilin unë doja ta falenderoja për pamjet e mrekullueshme dhe filmimin që ka bërë në gjithë reportazhin e transmetuam për emisionin Rom Shkodre. Ritransmetimin e emisionit do të keni mundësi ta ndiqni ditën e enjtë në orën 15:30 dhe në fund të këtij cikli të emisionit të Rom Shkodër, unë do doja të falenderoja të gjithë ata personazhe që kemi pasur që nga fillimi i këtij sezoni në muajin tetor dhe deri tani, të mos harojmë se cikli do të rifillojë i Rom Shkodër më herë në javën e dytë të muajit janar me të tjera personazhe, të tjera filmime që presin të transmetohen. E gjej rastin të falenderoj bashkëpunimin që kemi pasur ndër vite të transmetimit të këtij programi aq popullor në Shkodër. Unë ju lënë shoqërinë e programeve të TV1 Channel dhe bashkë do të shikohemi në emisionin Ta Tokim. Bashkë natën e mirë.